Por si the Imam Musa al-Kadhimi Pacha Chof Mitter per Hisham ibn Hakemin. O Hisham, Allahu ka dy argumente për njerëzit, një argument të jashtëm dhe një argument të brendshëm. Për sa I përket argumentit të jashtëm, ai është të dërguarit, profetët dhe imamët. E për sa I përket argumentit të brendshëm, ai është intelekti.